Fshati Rapshës në komunën e Kastratit ka mirëpritur kandidatin e sedjasës për bashkinë e Malcisë së Madhe Anton Kokën. Gjatë bashkëbisedimit me Kokën, banorët të Rapshës e kanë njohur kandidatin e sedjasës me problemet me të cilat përballen ndërsa kanë theksuar se gjatë këtyre viteve në këtë zonë nuk është bërë asnjë investim nga qeverisja e majt. U po e thirrë ton demokratëve edhe ton sedjasë edhe të majtëve të Rapshës. Votojnë për partinë politike për Anton Kokën, shohin rrugën, shohin ulçin e kanë bërë ata. Ta çojnë menën të dritat te ato. Gjo bate dhe ato, si që i ka mua dirama dhe. Nga s'kena gjo me socialistat, jem ton shokë vlazën, me qeverisën gjenërore, na unë për vetën, kisha mu ba thirje, jaf ty në banorve të Rapshës, për gjithë malësorve, sepse nuk e di me dalë haptas me thonë një, qa ka bo këtë malësit molle, tash një vjetë të gjysë. Me a fillua të bujqësia, të një me fërmerit, qa ka prëllua, se s'po njim deta e thela, nuk e di që ka më qysë se ka rrajnë pushtet se cili të pakten gjdo familje i ka jek me miliona gjepit poj uroj fitore se kena nevoj i ka gjera a morë se më dash në pagu 1 milion lek kur gjithmon ja u kam pagu dritat edhe si kam nejt bërë shtetit kur a i më futi bërq se ja pa qefja ti me mëllë ato gropat se i paske në palon gropat të mlaja fërta ati, na e ngropë për aftë, kur për e gropët më zdanë. Mos me besua në partiz demokratike, kujdo me besua. Edi Ramshi, qaflet sot, e Harron Nesër, Ilir Mec, si kryetar parlamentit, e sheqi nuk i del me shkua ujt mirë një kanal, futën kanal tjetër, këta jenë ati shmitarë tënë. Populli rapshtarës ka kënë gjithë më demokratë dhe do t'jitë demokratë. Ajo që ka është marë rëzikshme, ata nuk janë të i ba prej pa dies, po janë të i ba me qedhim të keqë. E kjo është shumë e frikshme, kjo është shumë e rëzikshme. I pranishëm në takimin e banorët të Rapshës ka qenë dhe deputeti i PD-s Gjovanin Bxhetaj, i cili ka kërkuar që me 21 qeshor të votohet masivisht Anton Kokaj. Keni të binën që kërkojmë shtetin tuaj se ne do t'japim maksimumin e mundshëm që të paraqiten më mirë. Kjo është një person që është si një nxënës i dobët, a dinë si thotë më pritni, më votoni dhe i herë thotë se do të bëjë këtë dy vjeqara. A ki parasysh që e që një nxënës në shkollë, djallin e ati ka në i... A da thotë, ja, javën tjetër do të fillaj e mësaj, nuk mësën e të ja si mjestin tjetër, vitin tjetër. Kështu që ta mesim klasë me atë votën tonë atë njëri, a ta të zirim, ta bëjmë bluhat, këthejmë dignitetin, se është e shkru me dhe aty punë dhe dignitet, fillimisht këthejmë dignitetin. Se barabar, a i njeri nuk e ka nërmen me investu këtu. Në fjallën e ti për para banorve, kandidati Partisë Demokratike Anton Kokaj ka kërkuar që? Du të matë ataj që vjen me kërku votën, se po dhe në njerëzit tu në sakrificë, pëndron menimin e ti, pëndron realitetin e ti, historin e ti, edhe për përnisht e bani për ty. Qa po ban ti për ne? Qa o ban këtë vend për 2 vjetë? Malësia madhe ka humë rrëth 4 milion dolar, vetëm shërbel, punë, e duhan. Ashtë një vlerë pazën e cushme, nuk më në këthej ma, nuk e fitojmë, po humim kohen, po prishim edhe këta të rina me këtë loj sistemit, se të të marë ekonomin, të të shkudet skamjes, normalisht njerëzit se jeta është bëhe lakmushme, jeta bëhe me kosto, kena, si kena në shkollë, duhet me i rritë, duhet me edukuat, mos japim frymën e keqe fëmijëve tanë. Gjatë qeverisjes së ish-kryeministrit Sali Berisha, u realizua një nga investimet më mallore, përfundimi i aksit Hotë Rapsh Tamar. Investim mjaft i rëndësishëm për këtë zonë, i cili jep edhe më shumë përkraje Partisë Demokratike me 21 qeshor.